Përshëndetje shikues të emisionit Startup dhe mirë se po takuami bashk. Në kuadër të javës së botërore të statistikave u aktualizua papunësia të rinjeve në vendin tonë, e cila vazhdon të jetë alarmuese. Statistikat e punësimit të tregojnë gjendjen e mjerueshme të rinjeve në vendin tonë, që thuhet që sipas statistikave rreth 46.4% të rinjeve në vendin tonë janë të papunë. Për këtë temë sonte do të diskutojmë me të ftuarit në studio. Në studio kemi Suad Bikliqin. Mirë se erdhe, Suad. Kemi Shpëtim Kalludrën, zyrtar për shërbimet punësimit në agjencionin për punësim. Mirë se vjen Shpëtim. Mirë se sonte është edhe Labinot Musliu nga organizata Kosovo Liberal Center. Mirë se erdhe, Kastriot. Kemi edhe ekonomistin Alban Zogaj. Faleminderit Alban që jeni sonte këtu me ne. Diskutojmë për çështjen e papunësisë të rinjeve në vendin tonë. Realisht për të diskutuar në shtan aspektin më të gjërë se cilin nga nejnë se takojmë një mik, një shok, një të afër, një familjara, apo që fardo, diskutimi parë është që është i papun dhe ka nevoj të gjenjë një vend pune. Për të argumentuar apo fuqizuar më shumë edhe këtë që do të diskutojmë vazhdim dhe naturisht ajo që u tha në kuadrë të jave se statistikave për papunësinë të rinjeve, ne kemi realizuar disa intervista me disa të rinje në vendin tonë që do t'i transmetojmë në vazhdim për ne dhe shikuesit tanë, pastaj do zhvillojmë biseden. Shojmë storjen e përgaditur dhe rikthemi në studio. Jo. A ki apliku në iherë më punësu? Në kom apliku së dësarë, po gjithmonë më kanë refuzu, dhe më thonë gjithmonë në punësim kanë, dhe më thonë, shumë përparësi shtesa e posur. Dhe më thonë shtesa e vofër, ko pak përparësi, dhe më thonë ma shumë përparësi shtesa e vofër. Njëftësia bo kriterë, nuk bo me konë kriterë për me himë punë. Njëftësia, dhe më thonë, këto shëqëria kosovare dhe të me hikë, këtë kultradit keqe, dhe më thonë që ka prua në shtetin tonë. Ko me vazhdu me apliku, dhe më thonë, dhe resa të pranojnë punë, po dhe me thonë, gjithmonë, këtë shëqëri, gjithmonë, shtresa e posër është dhonë për parësi. Gjithmonë, kriteru bo një vëtësia. Këtë dhe me thonë, për i lenë të papunë, tritë nuk përgjinë, dhe me thonë, punësem, për detyruen me dollë jashtë. Pse me dollë jashtë një ri, për shemë me kërku punë, dhe me thonë, shtetit tjera të konë me punësu në venin e vetë. Dhe me thonë, nari, shtetit ju në rinin të unë, po për jam bëllë dyrt, për jam bëllë të ardhmen, për e dëtyron me dollë jashtë. O me është, dhe me thonë, rinia dhe të me gjithë këtu, dhe të me gjithë të ardhmen e vetë, jo me dollë atje. A je punësuar arta? Jo, ka shumë po. A ki fakultetin e përfundum apo masterin? Po, kam përfundu fakultetin juridik, këtu në Universitetin Publik Hasan Prishtina në Prishtin, po ashtu dhe studimet masteri kam përfundu, tash sa ko. Sa herë ti apliku për më punë? Shumë herë, prej se kam përfundu studimet vazhdimisht, thonë e vazhdoj të interesona për punësim, por si gjithë një rezultati është të njejtë se tash më dijen kriterit e punësimit në institucionet tona. Qëfar përgjigje ke marrë të kur të kanë sy që si e punësime? Ska marrë përgjigje heqë, sa ata ma nuk janë interesu për kandida që nuk kanë pas njerëz apo një fësi për ta. A kime vazhdu prapë ma të kërkuna, apo një mërëzit sa ma s'kime asë ma të kërkuna? Po, pa tjetë është e ka me vazhdu, nuk hek dur nga e drejta jeme, por është mase e mërzitshme dhe në veritë se kjo përqarje dhe ndasi e shëqërisë tunë. Jo, a ki fakultetin e kry? Jo. Përshëndetje, a je i punësu? Jo, si jam i punësu. A ki fakultetin e kry? Fakultetin kam jetë në gjysë, për shkak të legalitetit, këmë përnu gjatë para luftet, dhe me thonë, jam veterani luftes. A ki apliku në jarë për më punësu? Po ku me apliku këto, ku po më dhime në rinja që janë edhe ma të rije dhe kanë kryu fakultetin edhe nuk din ku shkojnë, nuk janë të orientu më kërkon. Jem Gazmure Mustafa. A je punësume? Jo, nuk jam. A ke fakultetin e përfundu? Po, e kam përfundu. Që sa vite e ke përfundu? Që 2 vite. A ke apliku në jam për më punësu? Jo, faktikisht se qëllim jam ka qenë me dollë jashtë shtetit edhe tash jam jashtë shtetit. Ti dollë për shkak? Kushteve më të mira. Për jetë, për punësim, për shkollë, me vazhdu, për gjitha. Jo, nuk punoj. Keni aplikuar dikund, apo nuk po mund të gjeni? Po, kam apliku në disa vana, në komunë, në nivel qëndror kam apliku, po nuk po pranaj në basë meritokracisë, o problemi me i malë këtu. A jeni kualifikuar për atë pozitë cilën? Unë e kom përfundu fakultetin juridikë, kam qenë praktikant një vjetë,
Më ne kam qenë i angazhuar me një projekt, grupi për studime juridike dhe politike, po ka qenë për 6 muaj. Po në këto pozita, dhe më thonë, shtetërore është shumë problem për mu punësu. Dhe më thonë, du të me pasë për kraje, përse me qenë antari do një partije politike, se kështët me meritokracia problem. Si për adilë? Mirë. Po i papunë, si jurist. Qa... Sa për është që ca? Pa problemet politike. Ka shprej se do të bërë? Po, ma mërë menja që në të armën bëhet ma mirë ndështë. Jo, për momente nuk jam i punësum. A ke punuar, dikun po, ke aplikuar për vend punës? Valla, e, për ma apliku, kem apliku, po kërkush nuk vetë me parasysh, tash sidomos kjo koha pandemis, e ka mon qo. A ke ndë një kualifikim, a ke në barën dhe një shkollë? Po, e kam shkollën në kryu në gjimnazin, Gjon Buzukun dhe më thonë, jam sportres, sportes për ndryshe, luje në bëllë. A ke nevoj që të punosh? Për normal, si qdo i ri që shko nevoj për punësime, për pare, për mbjetis, thjesht. Si për adilin si familje, si për mundësime? Pa, si qdo familje tash që shiko kushtet e veta dhe na të mundu diçka me bu. I papunja. A punosh kështu, a? Privat punoj, me babën, vajtë. Regullisht nuk punon? Regullisht jo. Jo, a ke aplikuar për punë? Po, kam aplikuar, po çdo punë që e kom bo, kam dështu. Se ke dështu? Se s'ka pas punë, thaj ke aj pronare i ditë se s'ka punë. Ke punuar në për lokale? Punu në për lokale, ambëltoraj. Kom punu qyftegji. Dhe si pja dela, ki probleme ekonomike? Qysh pja dalë, zoti e boftaj. A synosh që të aplikosh për punë, prapë të vazhdojsh gjështë? Po, po, synoj, po. Nuk mundem, jam edhe... Nuk mundem me pnu. Pse nuk mundem? Se s'ka punë. S'ka punë, përvonë. Si për ja delni si familje? A... Po mirë për ja dalim me një rogë të babes. Po amë kështu bashkë këstorjen e realizuar në teren naturisht nga gjitha jo që thonë të rinje shqecimi tyre është një vend pune dhe mungesa e theksuar naturisht në ekonomite tyre familjare. Kemi edhe Suadin i cili realisht pëthuaj se është kra tyre pa një vend pune. Suad, mund të dim më konkretisht për kualifikimin tuaj shkollor dhe arsyen pëse nuk keni një vend pune në atë kualifikim tuaj në cilin edhe keni përfunduar. Ekspore fandiret për këtë mundësi, e që ka qene të mëzdoshme edhe maheret, sepse përveç meje si që potencuat edhe jo, ka edhe shumë të ri tjetë cilët presin për një vend pune. Unë po flasë për eksperiencat e mija cilat i kam kaluar gjatë studimeve, që nga viti 2008 nësi grëp e një shëqërije të caktuar për 11 studenteve, kemi shkuar në Turqi për studime. Me ofertën ambasadës turke në Kosovë, e që kemi ndjekur studimet në fushën e sigurisë. Njëkësisht, si fushë e siguris, ka qenë e sofistikuar sepse ka qenë studime 4 vjeqare nivel universitar, e që është cilësua dhe si Akademi Policore në Turqi. Pas përfundimit të studimeve nivel bachelor, unë e kam vazhduar edhe studimet post-diplomike master. Po në Turqi, po? Po në Turqi, në drejtimin e siguris në tërkomtare, International Security. Nëse grupi caktuar që kemi shkuar për studime, kemi pas një marrëveshje me Ministrinë e Punëve të Brendshme, e cila në përmes Ministrisë të Punëve të Brendshme, ne jemi deleguar për studime në Turqi. Pas këthimit tonë në Kosovë, Ministria Punëve të Brendshme, në basë kontratës që ne kemi lidhë me ta, ka qene obliguar që të në sistemi në për vendet pune, Ministri Punëve të Brendshme, apo agencionet të saj varës e cilat i ka Ministria Punëve të Brendshme. Pas këthimit tim në vitin 2014, si master i siguris, unë nuk kam gjithë një vend pune adekuat për shkollimin që dhe ne kam përfunduar, fatkecisht. Jemi munduar në format të ndryshme që të gjejmë rrugës për zilën dhe zbatimin e kontratës që ne kemi pas me Ministrinë e Punëve të Brendshme, mirë po nuk kemi hasur në mirë kuptimin e Ministrisë të Punëve të Brendshme për sistemimin tonë në vende pune për të cilin jemi shkolluar. Nëse të rinë, jemi detyruar që në format të ndryshme të sigurojmë eksistencën ekonomike tonën personale.
Keni kryu ju shkollimet në Turqi me shpenzimet e juaja, po keni pas përkraje në këtë aspekt edhe përmes ministrisë, sepse ka shumë programe të tilla të cilat realizohen për tripton. Pjesa studimet në aspektin financiar ka qenë mbështetur një pjesë nga ana e qeverisë së Republikës së Turqisë, një pjesë tjetër nga ana e Republikës së Kosovës, konkretisht Ministrisë së Punëve të Brendshme. Shkollimi ynë, po potencoj atëherë më specifikisht, shkollimi ynë për secilin individ ka kushtuar shtetit të Kosovës mbi $100,000. Për gjithë ato vite sa kem qenë atje. Edhe pjesa tjetër e akomodimit është mbuluar nga Republika e Turqisë atje. Kjo ka qenë mbështetja financiare. Do të thotë është bërë një shpenzim edhe nga shteti jon për të ngritur kuadrët e tilla dhe si është mundur pastaj më sigurohet edhe një vend pune. Do të flasim minuta e vazhdim për këtë zoti Kaludra nga agjencioni i punësimit aktualisht sa është përqindja e atyre të cilët kërkojnë punë realisht në këtë periudhë. Me qënë semi të papunësia atërive duhet të atëksojmë se po është e vërtet kjo papunësit e këtë rritë shumë e modhe. Në regjistra tonë kemi ma shumë se në qo se flasmi për e moshën 15-24 i kemi dikon 18% e tyre, dhe më thonë, që janë të regjistrumë si papunë dhe që kërkojnë, dhe më thonë, të agjensia punësimi për mes zyës punësimi të morën, dhe më thonë, një shërbim punësimi. Por në qo se flasmi për kategorinë tjetër 25-39 që të këtu një pjesë e modhe dhe të thotë hinë e trive, dhe më thonë, është dikon afer 40%. Realisht, kur këtu dy grupë mosha i bashkojmë, dalë dikun 5-6% e të gjithë papunëve që në 200,000 kam bëri të thëtë sët papunësia registrume në zyrat e punësimit. Kjo rritje ka ndohë, dhe më thotë, gjatë 2020-es, kryesisht prej periudhës mars, që një farforme pakoja emergjente e qeverisë për mbështetje, i ka nëzit një farforme që të tartë të vind të zyrat e punësimit të registrume, sepse kanë qenë disa kushte që ata është do është mi plëcu për me përfitu të thot në këto mosa. Dhe kjo rritje dhe thot ka ndodhë gjatë kësaj për ju dhe. Po, në që se këthemi në fund të 2019, kanë qenë dikon 7,000 pa pun aktiv, po themi, që të cilën në mënyrë aktive kërkojnë pun, ku prapë kryesisht përqindja është këtu dikon, në më thot 20% e kësaj kategoria dhe 35% është prej moshës 25-39. Dhe, ajo që ka afrojmë na si agjensi e punësimi, kemi dokumente strategjike, kemi strategjin kumëtore për zhvillim ekonomik, kemi strategjin sektoriale të Ministrisë Punës, ku brenda këtë strategjie kemi dhe planin e primit për punësimin e trive. Nga gjitha këto dokumente, agjensia punësimit ka planin e vetë të punës, të më thonë për 2020-ën. Dhe realisht, prioritet në japëm i trive. Do thotë, nëse normi dhe analizojmë të ashtë cilat në gjatë o shërbime që ne i ofrojmë, të posë parasysh që 2020-a, si që dini për i marë si deri në shtator, një farforme ka qenë një lej blokimi për që i edhe ekonomik, po si të qofë me shtator në këna fillu dhe thëtë me bothirje për disa programe që na i kemi, dhe më thobë, më brenda këti planit punës. Thirja por është bërë për 2,000 persona, të cilët veç kanë fillu punën, dhe thëtë, për me zyrat punësimit, të cilët i rekrutu në sektorin privat. Thirën e dytë të thotë për përmbyllim tash, që praktikisht 4,000 persona na jemi duke ndërmjetësuar në punësim, në bizneset e ndryshme. Flasëm varsish për kërkesës e biznesit, varsish për i sektorit, sepse biznes është aji cili përcaktën dhe më thonë edhe në aspektin sektorial edhe profesional për një vend pune. Shku që najna të mundu me bëhat harmonizimin, po shpesher është biznesi aji cili e dikton edhe online profesionale. Nuk përdu më lidhë me rastin individual të kolegut, po përdu më lidhë me përgjësi. Ka mos përputhe ose disharmonim, dhe më thonë, mes ofertës dhe kërkesës në aspektin profesional. Tri tonë nuk e morin, dhe më thonë, njërin të imdurë në ndërtimin e karrierës. Dhe tani kjo s'hil, dhe më thonë, s'hil problemet tjera drejtë të një vendi punës. Për shemëll, na kemi prej aty në 200,000 pa punë që kemi sot, mundë me thonë, mbi 10,000, 11,000 persona në e kena do të thotë me bachelor. Kjo është qësu se sepse numër ka që i malë, të se të kanë, do më thonë, diplomuar ose janë të kualifikuar në bachelor dhe nuk gjeni vend pune, kjo të rgonë që kur futë është ti dhe shikon profilin e ati personi, si pa punë, shë që ajo është një profili cili nuk kërkuhën në tregun e punës dhe nuk kanë faj institucionet, po flasë aty ku jam unë si agjensi e punësimit, sepse na thjesht e bëjmë ndërmendësimin bazë kërkesës e tregut. Dhe kur tregu s'kërkon, atëherë do të thoshim shtirë me bëket këtë harmonizim. Po,
kryesisht, nëse shikojmë në tërësi, ka vinë nga këtu kualifikime, vinë nga shkenca sociale, nga shkenca humane, dhe nuk vinë nga shkenca teknike të cilat përkërkon tregu. Si është tregu, përkërkon diçka konkrete, dhe më thonë, që ti duhesh me bo. Dhe kjo është ajo që një farforme, sot e kudo që mundohemi ne, për mes politikave tona, ta zbutim këtë situatë, në mënyrë që trit të orientojnë asit duhet. Do të thotë, nëse e shikojmë 2020, dhe pse kemi qenë në pandemi, ne këna filluën brenda zyrëre në orële të punësimit, të ndërtojmë pëqyna njësi për të informacionit për orientim në karrierë. Çdo i ri i cili vjen në zyrat e punësimit, thjesht ata të cilët nuk e kanë një profesion, nuk e dinë se çka i pret tregu punës, na jemi duke i përgatitur shqiptarët tonë të punësimit me orientu ata për treg, thjesht ka kërkon tregu. Për kërkesat e tregut, zoti Kaludra përmendet përqindjen e lartë sidomos nga muaji mars kur edhe tek ne u shfaq pandemia deri në këtë periudhë. A do të thotë që kjo ka bërë ndoshta edhe në kuadër të pakos për rimëkëmbje ose pakos emergjente që ishte në atë periudhë, që ofronte disa ndihma sociale, asistencë sociale që tritet numri më i madh për këtë. Po, pikre, në kuadër të agjencionit punësimit. Pikresht, për të marrë ose pikresht, për të përfituar nga kjo pako, e cila një farforme, ashtu si që është dizajnu, do thot i kanë zitë, do thot përfitust një farforme, së është do shpatit e tjenë të regjistrum si të papun, edhe kjo ka rritë, do thot, numërin e papunësit. Nuk ka diçka të kishë, për asy se sistemet tona informative që kena brenda institucionit, këta verifikojnë se cilin person se ku është ai. Dhe, këta persona kanë qenë pa punë, por të pa deklarum një një farforme, po flasim nga jo forca jo aktive, të cilët tashtë janë zgjuar për me përfitu diçka, edhe kanë orë në zyrë të punësimit të rezistur si pa punë. Kështë që kjo rritje ka ndodhë pikrisht në këtë periudhë, për mos me thonë që kemi pas të rast, brenda ditës, ose mes të eshtë ka dollë dikon në mars dhe prill, nga 5.000 persona në rezistru në ditë. Dhe dresojnë atë ku, dhe më thonë institucionet tjera ishin të blokura, nga të përshak pandemis, na si agjensi kemi marrë masat dhe kemi punu. Në forma tjera dhe kemi regjistru gjithë këta, për asyrë sepse këta kërkonin një shërbim. Si e shërbime tona, nuk e ndalë asë njëherë, kanë në vazhdimësi, ne kemi ofru qëtëtorve këto shërbime. Por kjo rritje është për këtë arsye, të shpresojmë sepse na në bazë shërbime na që e ofrujmë. Një person për me qenë i papun aktiv, a i du të lejmërojt zyrë të punësimit gjithë 3 muaj, të pak të gjithë 3 muaj. Në qovë se brenda, du më thonë, 6 muajve, nuk praqitit, që qovë se morëm tash periudhën e marsit, kër ata e në deklarohet, dhe të prillit. Dere në këtë periudhë? Dere në torë dhjetorë, në qovë se nuk vinë në torë dhjetorë, sistemi jonë i nëzirë në pasim. Dhe unë shpresoj që kënë numër ka që malë, që u rritë në gjatë se periudhë, dhe të bije në periudhën e fundit në torit edhe të dhjetorit. Dhe të klemi në shifrat reale ato që morën shërbimet të një. Po, Labinot, edhe organizata nga e cila jeni ju realisht në kuadër të javës botërore të statistikave ka prezentuar disa statistika alarmuese për vendin tonë, për mos angazhimin e trive edhe për papunësin e tyre. Mund të na thoni konkretisht, nga i morët këto statistika? Po, sigurisht statistikat janë marrë nga Agjencia e Statistikave të Kosovës. Sigurisht ne jemi të vetëdijshëm edhe për pyetjet që shpesh shtrohen lidhën me mënyrën se si merren këto statistika, sa janë sakta. Mirë po, ai është burimi i cili, nga i cili ne duhet të marrim informata zyrtare. Sigurisht që kjo vjen kuadër të ditës botërore statistikave, edhe ato vetëm i kemi prezentu për publikun e gjërë që edhe ata edhe njëherë me i pasë e cila është gjendja e punësuarve në Kosovë. Po besoj që ju i përmendët ato statistika për mos me u përsërit, edhe po kjo tregon një farë gjendje kogja alarmuese të punësimit të trive në sektorin, në gjitha sektorin. Mirë po aje që alarmën më shumë, sigurisht është pjesa e përgatitjes profesionale të trive, orientimin karierës, si që përmendje dhe të trive më erë, për arsye se ne konsiderojmë që prej fillimit e edukimit formal, trinë kanë probleme të mdha me orientimin karierë. Sigurisht që ne duhet të bëjmë hulumtime më të fella lidhur me atë se ka tendenca që trit shkojnë dhe të zhvillohen karrierë, mirë po si observues aktiv ne shohim që trit e kanë një farë ideje
që të punësohen në sektorin publik, të kenë një kontratë përhershme, zakonisht kemi shumë të ri me diploma, bachelor dhe master të shkencave shoqërore, të cilat faktikisht tash në tregun e punës po del shpesh herë që nuk janë të nevojshme për shkak se tregu i punës nuk po i kërkon ato. Për këtë arsye, barazë me këto statistika, ne kemi dhënë edhe disa ide. Këto ide vinë kuadër të bashkëpunimit tonë me organizatat liberale ndërkombëtare, për arsye se kjo është edhe qëllimi i organizatës tonë. Sigurisht që kjo pjesa e ideve tona lidhur me zhvillimin e më të tjeshëm të ekonomisë vjen në bazë statistikave botërore që se ka po shkon ekonomia tash për tash, që është epoka e digitalizimit, sigurisht. Kjo është esenciale që duhet realisht përgatitur kuadro për këtë sigurisht. Edukimi formal nuk e ofron këto mundësi, fatkeqësisht. Mënyra se si edukohen të rritë në edukimin formal është diçka që ndoshta është pamjaftueshme për të rritë që me u zhvillu më tutje në tregun ndërkombëtar. Sipas statistikave botërore, domethënë shihet se deri në 3 trilion dollar kanë qenë domethënë shkëmbime tregtare të mirave online. Që kjo do të thotë që këto janë vetëm shkëmbime të mallrave online. Ne nuk po flasim për shërbimet e tjera të digital marketingut, të customer support e këto gjonat e tjera të cilat vinë si pasoj e zhvillimit të këtyre shitjeve. Sigurisht tash pritet që deri në vitin 2023 kjo të dyfishohet, kjo shumë e parove cila qarkullon online. Do më thonë një i ri ose edhe gjeneratat më të vjetra, po që ata më pak e përdorin këtë shërbim online të e-commerce që quhet. Sigurisht që ata e përdorin më pak, mirë po të rinë zakonisht kur hynë edhe bëjnë blerje online, ata shpenzojnë deri në 3 dollar, do më thonë, si pas statistikave në blerje minimale, do më thonë. Dhe kjo të regon se qëfar potenciali kanë të rinë që në të ardhmen me u angazhu në këto fusha. Dhe sigurisht, si pas edhe forumit nërkomtar ekonomik, se ne konsiderojmë që jemi në revolucionin e 4-të industrial, që është, dhe më thonë, kjo pjesa e digitalizimit, epokët e digitalizimit, edhe sigurisht që natyrshëm lindë dhe pyetja se sa jemi të përgatitur na si shoqëni, si shtet, cila strategjia jonë që në të ardhmen ne të përgatisim të rritë për një treg punës i cili po shkon, dhe më thonë, drejt një digitalizimi të plotë. Shembull pak ma konkret ma ta për sigurisht e kemi Estonin, që është një historie suksesi, konsideraj. Për këtë arsye, ne si qendrë liberale do të vazhdojmë me hulumtimet të tjera. Hulumtimet të tjera në falënje të cilat do të tregojnë se si kanë vepru shtetet e tjera dhe rrjedhimisht ta dim pak a shumë edhe ne se si do të veprojmë të armën, sigurisht edhe institucioneve përkase të ajapim një strategji më të artikuluar, në njërë më profesionale, për arsye se ne duhet të angazhojmë edhe vetë në pjesën e hulumtimit, për arsye se ne duhet kemi një qasje më reale në situatën në cilë në gjindemi tani. Po, Zoti Zogaj, si pas jush, cilat janë arsye të mos angazhimit dhe mos punësimit të rinjve në vendin tonë? Për me u përgjigjë këtë pytje, duna me u këthy pak mrapa në historikun e papunësis të vendit tonë. Në kjo është një ekonomi e re e vogël e cila e ka trashëgu problemin e papunësis. Pra qysh prej viteve, të fundit viteve të 80-a, vitet e 90-a, kanë qenë shumë të fështira, ku është kriju një papunësi enorme në vendin tonë, e mandeja ato e kemi trashëgu edhe në vitet 2000 të utje. Dhe në vendet ku papunësia është e lartë në përgjithsi, mandej të rinjtë e kanë edhe matë fështirë të kyqen në tregun e punës. Për arsye se sektori privat, po edhe sektori publik është i orientuar drejt senioritetit. Pra kërkojnë sektori privat edhe sektori publik kërkon punëtorë cilë kanë përvoj, cilë t'jënë matë pjekun edhe që mund të kyqen shpejt në produktivitet edhe në procesin e punës. E kjo mandej i bën të rinjtë me qenë në disavantajë. E sidomos problemi maj madhë në ekonomin tonë kryohet kur na e dim që kemi popullësi të re. Pra një numëri madhë i të rive na hynë në tregun e punës, konsiderohet dikon 18.000 gati 20.000 të ri që hynë gjdo vit në tregun e punës, në anën tjetër ne gjdo vit kryojmë rrëth 10.000 apo 12.000 vendet të rejat punës. Dhe kështu kësisoj, dhe me thonë, ne në vazhdimësi, gjdo vete tutje, kryojmë një disbalans në mes të hyrjeve të reja në treg dhe kryimit të vendeve të reja të punës. Dhe unë konsideroj që ky problem, problemi i papunësis të këtërind, po dhe problemi i papunësis në përgjithsi, do të në vazhdoj edhe tutje. Ky është një për probleme matë mëlloja që e ka vendi jonë dhe që e ka ekonomia jonë. Dhe kësisoj, për ta sulmu këtë problematik, ne duhet të zhvillohemi ekonomikisht dy fishën e kësaj që kemi pas deri më tani,
në mënyrë që të fillon me ra nivelli i papunësisë, e mandejt vjen rendi i trive për të kysh në vendet e punës. Zotë Zogaj, duhet jetë kjo alarmante, është shqetësuese për institucionet tona? Po, absolutisht, kjo është shqetësuese, është edhe alarmante, edhe këtë kemi parasysh, në i vazhdimisht e diskutojmë, por unë e them shumë shpesh, problemi i papunësisë Kosovë nuk është problem që ne do të mundemi me zgjidhë më rënda natës edhe në një mënyrë shpejt. Pra kërkohet zhvillim ekonomik i lartë. Kur them zhvillim ekonomik i lartë, më thonë dy shifror, rritje ekonomike 10% në mënyrë që papunësia me fillu me ra gradualisht dhe jo rritje ekonomike e lartë një vit, edhe më ndaj prap me ra poshtë. Por ajo që ne ekonomistët e quajmë rritje e qëndrueshme ekonomike, ku ne rritemi ekonomisht për vite me radhë, me nga 8% deri në 10%, e që kjo nuk ka ndodhur në Kosovë faktikisht prej mas luftës. Ekziston një teori interesante ekonomike, është një ligj që quhet ligji e Kuhnit, i cili thotë për 2% rritje ekonomike, 1% zvoglim i papunësisë. Dhe kësisoj, dhe më thonë, ne duhet me urrit me 10% ekonomikisht në mënyrë që papunësia me naradikun me 5% e cila është e vështirë. Tash ky vit, vitin 2020, e vështirësoj akoma më shumë këtë punë. Sigurisht pandemia e thelloj më shumë. Absolutisht, dhe kjo është po në krejt vendet edhe ma të zhvillume të botës që lirimi nga puna i fuqisë punëtore ndodhë me matrit, sepse firmat, sektori privat, kryesisht i liron nga puna ata që jënë me ma pak përvojë dhe që jënë matri në vendin e punës. Pra dhe edhe humbjet e vendeve të punës, për fatë kesh, kanë dohtë dhe matrit. Trit kanë qenë të sulmuarit e parë nga kjo pandemi dhe kjo ka bo që me urrit papunësia tek kjo shtres e popullësisë akoma më shumë. E mandej, është problem tjetër, cilin do shtë edhe diskutojmë, problemi i kërkesës edhe i ofertës në tregë, ku themi këtu shumë institucione kanë rolle dhe përgjësi që me orienturin in ka profesionet cilat. Zoti Zogaj, një qështje tjetër, qështja Suadit, shteti ka investuar në këtë rast për shkollimin e ti, po e marim në Turqi, kemi Suadin studio, po e përmendim në këtë, Ministria Punëve të Mbrendshme ka dhënë sa mijëra euro për të ngritur kuadrët e tilla të kësaj fushë. Si është të mundur, s'paku në këto kuadrë që kemi investuar, të mos ju sigurojmë një vend pune? Ka dhe shumë të tillë me cilët kanë biseduar që kanë kryer studime të tilla jashtë vendit? Absolutisht. Nëse ne nuk kemi nevoja, atëherë pse investojmë për shkollimin e tyre jashtë vendit? Kjo është problem i madh i ekonomive të vogla, të cilat e kanë numrin e kufizum të vendeve të punës për profesionet caktuara. E sidomos kur profesionet janë tepër të specializuara, atëherë problemi bëhet edhe më i madh. Për arsye se vendet e punës janë të limitume, në anën tjetër kemi ofertë më të madhe, trit studiojnë edhe e kërkojnë vendin e punës, edhe atëherë ne e shohim që shumë prej tyre mandej, janë shkollu për një profesion të caktum, e punojnë në krejtësisht profesione të tjera. Është një studim shumë i madhë, shumë i mirë i Millennium Challenge Corporation, i MCC-së për tregun e punës Kosovë vitit 2018, dhe aty tregon që dikun me përqindje e lartë, rreth 60% e të punësuarve në faktë Kosovë punojnë jashtë profesionit të tyre, inxhinjerë të cilë punojnë biznesë, mjekë cilë punojnë në ndonjë profesion tjetër ose janë në tregti farmaceutike e tjera, ekonomist cilë punojnë në profesionet e tjera. Kjo edhe njëre tregon që nuk ka pas harmonizim. Në këtë rast, a duhet konsiderohet i papun? Jo, absolutisht, a nuk është ai person, nuk është i papun, por është i punësum, është i angazhuar, por është i angazhuar në profesion të cilin i cili nuk është i lidhur direkt me shkollimin e ti. Personi është produktiv, pra jep produkt në ekonomi, jep një shërbim në ekonomi, nuk e jep shërbimin ndoshta adekuat, do të kishte mundësi me dhonë edhe ma shumë për vendin, por është jashtë profesionit. Këto ndodhin sidomos në ekonomitë vogla. Në ekonomitë mdha hapen vendet shumë të atë punës për profesionit caktume, edhe
vjen mundësia e punësimit. Në ekonomitë vogla, sidomos profesionet te për të specializuara, kanë probleme të tila. Kjo është edhe një prej arsyeve pse shumë prej trive tonë janë orientu në profesionet generale. Pra shkojnë ka shkollimi i shkencave sociale që është generale dhe që mundet me të ofru mundësi matë shumë të punësimi, e shumë prej tyre i ikin prej këtyre profesioneve që janë tepër të specializuara, sepse mandej rreziku për mos me gjetë një vend punës është më i madh. Por unë edhe një herë, edhe më lejoni ta theksoj që unë shpresoj shumë që për këto profesione specifike do të ketë kërkesë në të ardhmen, do të hapen vendet punës. Ka raste, tash e kemi Suadin, por ka edhe shumë të tjerë të tillë. Ka raste që merr një kohë caktuar, por vjen deri tek hapja edhe deri tek harmonizimi i kërkesës me ofertë. Po, Suad, ju aktualisht a punoni dikun, keni ndonjë punë të dytë kështu jashtë asaj që keni kualifikimin tuaj dhe e keni një lloj detyrimit, punoni për të mbajtur veten, familjen? Absolutisht, unë jam i angazhuar në sektorin privat aktualisht, po që si që përmende zotri Zoga, shkollimi im është specifik i cili është aset shtetëror. Dhe nuk kam hapsir, jo vetëm mund, po edhe sektorin privat nuk ka hapsir që të më angazhoj, sepse jam shumë specifik i fushës. E që jam aset shtetëror, unë duhet të angazhuar në shtetë, unë mendoj ashtu. Aktualisht jam i angazhuar, por jo mjaftu shumë i knaqur, sepse po mundohem që të siguroj eksistencë si një iri në Kosovë, po shpresojmë, si që përmendë e zëtri Zoga, që në një të ardhme do kryon mundësi edhe për neve. U bënd 6 vite që ku janë këthyru nga studime dhe nuk është kryua një mundësi e vetme. Për mua dhe për shokët tjerë që leti kam të papunë. Asë një nuk jemi të angazhuar. Asë një nuk jemi të angazhuar. Dhe se për 6 vite mendoj që është doshtë kryuat një mundësi. Ne kemi po konkurse. Po tash shkollimi im, imagino që neve Ministria Punët Mreshme në rastet të caktuara, gojarisht, në ka thënë se duhet të ndjek një konkurset e rregullat të policisë. A ka pas konkurset për këtë profil? Po, ka pas konkurset të policisë. Jo për shkollë më të lartë, po të policisë. Disa prej kolegve që kanë aplikuar në konkurset tila, diplomat tona, kër i kanë dëzuar për aplikim, ju kanë thënë se këto nuk na duhen, në ebë një vetëm diplomën e shkollës të mesme, se aqë kërkohet në konkursin e policisë të Kosovës. E qëfar duhet të bëjmë në diplomëve që ka marrë atje? Duhet të lënë në shtëpi. Kjo është problemi. Mendoj që për 6 vite është doshtë në u kryu mundësia, dhe rritash për 10 vende pune për njës të cilet janë adekuat për profesione që e kemi ne. Keni përgatitje praktike për këtë, sepse realisht edhe në qofë se shpallet një konkurs, po kërkohet përvoj punë, përveç asaj kualifikimit, edhe kjo një problem tjetër, që kërkohet përvoj punë, po që ne kemi kontratën e garantuar, ku thët neni 2.1 kontratës, që Ministria Punët Mbreshme, pas marës së dëshmis të përfundimit të studimeve, Ministria Punët Mbreshme është e obliguar që përfituesit të jofroj kontratë të regullë punë në periullën prej 10 viteve. Kjo ka qenë garancion e Ministrisë e Punët të Brendshme. Përvoja jonë ka qenë jashtë vendit. Absolutisht që ne duhet të ambientohemi edhe me sistemin ton, qytetit ton. Na i ofroni një mundësi që ne të familiarizohemi me sistemin ton. Nuk ka qenë asa jo mundësi. Që është me akeqa që ne për 6 vite nuk kemi marrë asë përgjigje për më zbatimin e kësoj kontratë të cilës ne e kemi. Ku qëndrën problemi? Pse duhet të mbesu në rrugë? Kjo është pyetja që ne kemi shtruar shumë herë. Nëse jemi shkulluar, pse jemi shkulluar? Edhe në kuadrë të intervistës, kishim edhe shumë bashkëbisedues të cilët kanë kryer studimet universitare në Universitetin e Prishtinës dhe për një jetë më të mirë, ndoshta edhe për një vend pune, kanë lënë Kosovën, janë larguar në vendet perëndimore. Edhe kjo realisht është e dhimbshme, shpëtim. Cila nga gjinit dominon më shumë për të kërkuar punë? Në këtë rast nështëta nuk duhet ndarë, por diskutohet në atë aspektin që më shumë është të goditur gjinia femërore. Qëndron kështu edhe në kuadër të statistikave që ka agjensioni i punësimit? Jo, në kuptimin që dikone kemi 46% dhe në 47% e gjinis, dhe më thonë, femërore të registruasit pa puna.
Kur flasën të regjistrimi, ki parasysh gjitha shërimin që e fërën agjensia për me zyrët punësimi dhe që janë të aftësimit profesional. Mirë po, nëse flasën aspektin e ofërimit të shërbimeve të ndërmjetësimit punësim, apo në aftësim profesional në kemi paritet gratë. Kështu që edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit, të thotë gjitha këto që na kemi arritë dheri sot, dikon 40%, të thotë e grave kanë gjetë, më thonë, një vend punën nga ato që na kemi ndërmjetësu. Kështu që kjo përqindje është shumë, dhe më thonë, se ne kemi prioritet dhe është shumë e arritur në aspektin dhe të thotë kur ki parasysh se tregu i punës funksionën pak ma ndryshe. Biznesit nuk i interesën thjesht gjinia, nuk i interesën shpesher edhe mosha, thjesht i interesën profesioni, kualifikimi profesional. Për marë një rast, për shemëll, në qovë që e shikojmë CV-në një personi, punë kërkurë si që strumë në zyrët e punësimit, ka bachelor për integrime europiane. Cili sektor, të më thonë, cili biznes sektorin privat e kërkon një profil t'il. Pra ndaj duhet, të thotë, të ketë shkasi tjera profesionale në njëshe të vidë dretë një vendi punës. Pra se me folë, të më thonë, për këto, mos përputhje, duhet të kuptojmë që institucionet tona duhet, të thotë, qoftë Ministria Arsimit, Ministria Punës për mes asesis punësimit, qanë të aftësin profesional që kemi na, të bojnë njërën tem të duhur në karjerë, të orientojmë tri tonë në ato profilin, ato profesionet të cilat kërkohen në tregë. Dhe mos të ofrojnë të thotë programet të cilat nuk të kërkohen asë njëherë në tregun e punës. Se e tha dhe Zotë Zogaj, ne si agjensie punësimit të regjistrojmë dikon 12.000 vendet të rejat punës brenda vitit. Dhe çdo vit, mes të është hinë për ashto këtë vit që është rregullu për shkak pandemisë, do të thonë regjistrohen dikon 18.000 të papunë të ri. Do thotë kemi një disproporcion për 18.000, do të thonë punë kërkuese të regjistruar në raport me 12.000 ose 11.000 vende të rejat punës. 7.000, 8.000 persona, do të thonë çdo vit rritet stoku i papunës. Do të më pas një GDP dy fish sa kemi sot, vetëm e nol papunësinë, jo më zvoglu. Ti jemi shumë qartë. Dhe, nga njëherë, unë e thajmë kështu, nuk është pytje kualifikimi profesional, problemet e na egziston mos zhvillimi ekonomik, nuk ka vendet punës, se po tishte e kundër ta, po të kryonim na, do thotë si Kosovë, sot i kemi 12.000 vendet punës, po të kryonim për shumë 30.000 vendet punës, që ndërshë e gjithme pasë që të pi 11-12%, atëherë, kjo fuqi, do më thonë, punëtore, e cila na konsiderojnë shpesh që nuk e ka kualifikimi adekuat punës, një farforme i shfiltru edhe kishinor drejt të këto vendet punës, ose për mes trajnimeve afatëshkurtra. Sepse, shpesh herë, kur ne themi papunësia jo në është kaq e pa kualifikuar, 30%, 40%, nuk ka një kualifikim adekuat. Mirë po në tregën evropian punës, kur ta po migrojnë, atje po gjindën. Prasyus, sepse atje kërkesa është e modhe nga sektori privat, edhe me trajnime shkurt, a këta tri, dhe të thotë, vinte një vendin punës. Tek një problemi kryesor është nuk ka vendet punës. Nuk mund është me fajsu asesion tjetër përveç mos zhvillimit ekonomik edhe gjenerimit të ma shumë vendet punës. Të themi shumë qartë, duhet ekonomia jonë të gjeneroj ma shumë se 20.000 vendet punës në vit, në mënyrë që të filloj të thotë të zbutet, të ndalet kjo papunësi. Për ndryshe, këna me vazhdu njëjtë më rritë, dhe më thonë, kjo stok i papunësisë në këtë mënyrë që është po rritë tash. Po, në këtë rast, agjensia punësimit për kuadrat e cilat nuk kanë ngritje, dhe të themi kështu, shkollore, nuk kanë kualifikim shkollor, ofron trajnime, adapte për të punësuar, ndoshta, se në këtë rast, po e përmend vetëm sektorin privat si ur lidhse mes kërkesës punës dhe sektorin privat. Na si agjensia punësimit kemi 7 qendrat aftësimit profesional, ku brenda këtu një qendave kemi dikon 37 profesionet të cilat na i ofrojmë. Jënë programe mirë të dizajnumet e se të kërkojnë tregu i punës. Dhe, me së të rejshë do të thotë, i kemi 5.000 persona kualifikohen në këtu qendat aftësimit profesional. Dhe si pas hullëmtime, dikon 40% e tyre gjenë punë, dhe më thotë pas përfundimit të ti trajnimi, ose pas morës e kualifikimit në këtu qendra. Dhe thotë, realisht, na personat që vinë dhe regjistrohen në zyrët e punësimit, na orientojmë këtë mënyrë, se ka personat të cilët jonë kualifikuar për diçka tjetër, por e kanë po që s'po mundën me gjithë punë, atër vinë në zyrët tona dhe dëshirën dhe më thonë një profesion tri. Dhe besoni që ka raste, ka përfundu edhe bachelor, ka arë dhe këthy, dhe më thonë, ka morë një profesion të pasticerisë, dhe ka hopë ma dje dhe një biznes,
dhe shumë sukseshme në treg. Ne mund të kualifikohem për diçka tjetër, por në qoftë se tregu se kërkon, atëherë duhet një farë forme të gjej mundësi një alternativë tjetër. Dhe si që në të aftësimit profesional, ne këtë aspekt jemi do të thotë të rrit të orientojmë drejt profilet të cilat i kërkon tregu. Ne këtë profile i shikojmë çdo vit dhe dy tre profile që më thonë shuhën, lindin tjera profile që ne i futim brenda sistemit tonë të aftësimit profesional, por kreç qëllimi është që këto shkallësi profesionale që i fitojnë këta të zbatojnë në tregun e punës. Tashmë kemi po fillojmë edhe një mos të re, njohja e mësimit prapë. Kemi persona, po themi, ose punëkërkues të cilët vinë tek ne, kanë shkallësi profesionale, kanë zanat, por nuk kanë certifikatë. Tek qendrat e aftësimit profesional mund të mi validojnë shkallësitë e tyre. Kjo quhet një mësim para, kur ti proces avash shkurt, por gjithmonë sipas standardeve që ne kemi ndërtuar dhe ai e merr një certifikatë dhe është potencial domethënë për tregun e punës. Po. Zoti Zogaj, kur flasim për atë kalim se e përmendë pak ndoshta mos përshtatja plan programeve arsimore me tregun e punës, derisa kemi kuadrët e cilat po diplomohen, ka institucione që shpallin konkurse, por nuk ka shkatësit e duhura personi në fjallë, është edhe kjo ndoshta një ngecja apo mos përshtatja e duhur e plan programeve mësimore me tregun aktual të punës? A duhet me nduar edhe këtë aspekt për ta? Sakt, absolutisht. Zhvillimi kurikulave dhe universitare, po edhe shkollave të mesme, duhet të përshtatet me sektorin privat. Dhe në shumicën e vendeve të botës, sektori privat merë pjesë në zhvillim të kurikulave. Biznismend, ndërmarsit, punojnë bashkarisht me Ministrinë e Arsimit, me universitetet, me shkollat e mesme, në mënyrë që të gjithë së bashku të zhvillojnë kurikulën, në mënyrë që mësimi të jetë i përshtatshëm andej me kërkesat e tregut. Kjo edhe tek ne është bërë, por jo në mënyrën më të mirë të mundshme, sikurse edhe shumë punë të tjera. Pastaj unë shpesh e them që këto ishte dashur edhe tregu dikur me rregullu vetvetiu. Edhe e rregullon tregu vetvetiu, por vonohet, sepse tregu i jep sinjalet e veta. Shikoni tash trinte kanë pa që shkencat sociale më nuk të krijojnë ose nuk të ofrojnë vend të punës. Dhe kemi sot një zhvendosje nga shkencat sociale drejt shkencave teknike. Pra kemi një zhvendosje të rinjve në studimet të IT-së, të programimit, të inxhinierisë dhe shumë më pak po studiojnë ekonomi, shkenca juridike, shkenca sociale, shkenca filozofike, politike e kështu me radhë. Sepse tregu ka dërgu sinjalin e vetë dhe tregu gjithmonë e dërgon sinjalin e vetë. Ndo njëherë vonohet, por sinjali vjen. Për të mos u vonu, sinjali duhet me ndërhy agjensit shtetërore, qoftë ministria, qoftë agjensit lokale, komunale, komunat, drejtorit e komunave, shkollat, besa vetë, në mënyrë që me zhvendos kurikulen. Unë jam si mdhanje që një kod gjatë, unë po e vrej këtë zhvendosje dhe më jenë mirë. Më jenë mirë sepse kemi, do më thonë, një orientim ka shkencat themi të IT-s, shkencat e inxhinieris, po edhe shkencat e mjekësis e të ofrimit shërbimeve mjekësore, sepse po ka ardhë sinjali edhe se tregjet evropiane po kërkojnë një diçka të tillë. Dhe kjo automatikisht me njëherë është vendos tregun e punës. Ne kemi shkolla profesionale në Kosovë jashtë asaj që ka agjencioni i punësimit aktualisht, por që realisht dëgjon që edhe bizneset e mëdha në Kosovë po i hapin, të quajmë ndoshta një lloj akademie profesionale për të ngritur stafin e tyre që është i nevojshëm dhe i domosdoshëm për të krypru punë brenda një institucioni caktuar. Ndoshta kjo është zoti Zogaj që e përmendët ju mos koordinimi i sektorit privat me institucionin arsimor në vendin tonë. Duhet ndërhyn këtë aspekt? Pa tjetër, sektori privat është inteligent. Sektori privat ka nevoj për fuqi punëtore e cila kryen punë mirë. Dhe ata e kanë vrejt në mënyrë automatike që trinë cilët po vinë prej shkollimit, nuk i kanë aftësit dhe shkatësit adekuate për me u kyqë shpejt në punë. Dhe kësisoj jënë detyru më pastaj me zhvillu trajnime profesionale mrenda kompanive në mënyrë që ata sa ma shpejt me i botë gatshëm për punë. Dhe kjo ndodhë në të gjitha vendet e botës. Firmat e mëdha ofrojnë trajnime vazhdimisht.
Tek ne kjo s'ka qenë tradit, firmat kanë investu shumë pak në trajnime, sepse firmat kanë qenë dvoglja. Kur firmat janë dvoglja, ato nuk kanë aftësi edhe mundësi, të themi... Oshtë një loj edhe, investimi realisht? Absolutisht, oshtë investim edhe financiar, po që ka përdu me thonë, oshtë investim edhe profesional, sepse s'kanë mundësi me i trajnu në njërë profesionale, ata tri cilë vinë edhe punësohen, por me zhvillimin e firmave, duke u rritë firmat, kryojnë hapsirë, edhe krijojnë edhe mundësi financiare për me i trajnu punëtorë të ri dhe kjo është me të vërtet fantastike dhe kjo ka me u zhvillu edhe në ka me u zhvillu në të ardhmen me rritjen e firmave. Por kjo është gjithsesi sinjal që të rinë që vinë prej shkollimit nuk është e mundur me i kyç në mënyrë direkte në prodhim ose në ofrim shërbimeve ose në produktivitet, më mirë me thonë. Po, zoti Zoga, është mirë sepse është e domosdoshme për sektorin privat, por realisht ndoshta pak bën pastaj të ngecë puna në sektorin publik, themi në këtë rast në Ministrin e Arsimit, apo ta lëmë në heshtje këtë pjesën e aftësimit profesional, sepse shifet që sektori privat po përgatit vetë kuadrat të domosdoshme, po investon, por realisht shteti pastaj... Qëfar duhet bërë në këtë rast? Duhet ndihmuar sektorin privat edhe në këtë aspekt? Absolutisht, ose edhe kundërta. Sektori privat të ndihmoj sektorin publik edhe Ministrinë e Arsimit e para në zhvillim të kurikulave, po e dyta edhe në zhvillim të kuadrove të shkollave profesionale, sepse sektori privat duhet të shoh investimin në dukim si këthim të këta. Sepse në faktikisht të rinë, të shkollohën në mënyrë që tjenë të gatshëm e punu në sektor privat. Dhe kësisoj sektori privat du të me pa investimin e dukem si një investim në vetë vete. Dhe kjo ndodhë në vendet e zhvilluara botërore, ku sektori privat jep bursa, sektori privat financon shkollimin edhe publik, edhe privat, në mënyrë që ajt jetë sa më i zhvilluar, e mandej punëtor sa më të mirë të kualifikuar të vinë edhe të punojnë të këta. Kjo besoj do të vije edhe në ekonominë tonë shumë shpejt kjo sistem. Është domosdoshme dhe besoj që duhet të ardhur shumë shpejt kjo që... Me zhvillim ekonomik, me rritjet firmave, kjo do të vjenë. Në qovë se i ne kemi ngecje në zhvillim ekonomik, të gjitha këto procese ngecin. Labinota, keni ju programit veçanta si organizat që punoni me të rritë për rëndësin që kanë ata për tregun e punës, për përgatitjet e tyre profesionale, apo dhe për një angazhim tjetër shtesë, qëfar do vetëm që ata mës ndihën të lëmë pasdore? Po, tash organizatë e nështë një organizatë të reqeve, sa ka fillu punën në bashkëpunim me Friedrich Naumann, organizatë gjermane, me cilë dhe më thonë e kemi për qëllim që në gjitha fushat të bashkëpunojmë dhe në këtë mënyrë edhe kjo aspekt i aftësimit profesional është pjesë e programit tonë që dhe të fillë e vitin arshëm me një projekt ma falë gjatë. Sigurisht edhe ato idejt cilat e dham pak më heret e kjo pjesa që duhet i kushtohet pak më shumë rëndësi digitalizimit, aftësimit për një ekonomi të arshme, aty e kemi po se ne kemi nevoj që të kemi një vizion pak për të ardhmen, edhe shteti t'jep mundësit e veta, të shtyj për para disa ide, qoftë për mes bursave, qoftë për mes subvencionimeve të tjera. Sigurisht që shqetësuese për neve gjatë marrjes së statistikave ka qenë që tek femrat, do të thonë, prehet papunësia është më e madhe, deri në 53%. Do të thotë sipas agjencisë statistikave gjithmonë. Dhe kështesoj, kjo për neve sigurisht është qësuse, për arsye se kjo përbën gjysmën e popullsisë, dhe nëse, dhe më thonë, gratë nuk janë të përfshira në ekonominë, atëherë kjo është... E dini tek cila moshë më shumë është të theksuar kjo tek gjinia femërore? Po, sigurisht kjo është po më shumë tek kjo pjesë a 16-25, dhe më thonë, tek kjo pjesë, po flasim vishë tek papunësia e trinjve, dhe më thonë, tek kjo pjesë është vrej që në krasi me meshkujt, femrat kanë pas një përqindje më të lartë të papunësisë. Sigurisht që programet tona varën kryesisht edhe prej manifestove të organizatave liberale që jenë në Evropë, njëna për ty një lajmek, dhe të thëtë, e cila është një rjetit të ribashkëpunimit, e cila e ka pjesë dveçanë, dhe më thënë, aftësimin profesional për të ardhmen. Dhe më thënë, kjo edukimi jo formal është pjesë përbërës e funksionimit to, për arsye se ne e shohim shumë të rëndësishme, e sepse po e vrenë, dhe më thënë, që ne edukimin formal nga njerë shkallësit nuk po mjaftojmë për gjithë
vend punës, si që vërmend të rritash. Kështu që tu e pas këta parasysh, na e shohim, dhe më thonë, shumë të rëndësishme që ta integrojmë këtë pjesën e edukimit jo formal në funksionimin e organizatës tonë. Sigurisht që kemi mu angazhu kryesisht tek pjesa e digitalizimit, tek pjesa e IT-s e këto. Mirë po gjithashtu kemi me dhonë edhe ide tona edhe për ministrim, për kalëse që a i tash shtetit për mes bursave e jep një farë, po mendoj një farë kategorizimi se ka dënë me që aftimin profesional të trimve. Kësisoj, dhe thëtë, mënyra ndryshme kreative, ne duhet me gjithë një mënyrë për mjë abot me dije të trimve se që ka po kërkohet për momentin. Për arsye se ne nuk është e thonë të izolojme vetëm tregun e punës Kosovës, për arsye se ne mund të lidhemi me gjithë botën. Dhe thëtë, vesh tash për momentin me hy me kërku punë online, mund është me gjithë punë online me kry prej Kosovës në shtetet e bashkurat Amerikës apo ndo një vend evropian. Ka, dhe me thonë, mira vendet punës që janë tash mundësohen. Mirë po, sigurisht, duhet me i posë disa aftësi. Vende punës si labilat nuk kërkojnë diplomë të edukimit formal. Të thëtë, kërkojnë ti me ditë disa punë me i bo në formë digitale edhe ajo ty ta mundësën që me kry punën e nevajshme. Për arsye se atyre nuk ju interesën një formalitet i cila është mund tjetë diploma. Atyre ju interesën punë në cilën e kryin ti. Dhe thëtë, për këtë arsye e shohim si shumë të rëndësishme edhe një si organizatë që të orientohemi te kjo pjesa e digitalizimit, e tregimit për të rinjtë se është e mundshme që të punosh edhe jashtë tregut punës e cili është i kufizuar. Do të thonë, më herët përmenda statistikat të qarkullimit në e-commerce, për shembull. Mirë po, ne duhet ta kemi parasysh që në atë treg, do të thonë, janë të përfshirë deri në 1.2 miliard njerëz në vit. Domethënë në shërbimet online. Pra prap nuk po flas për këto shërbime të tjera profesionale që ne mund me i kry njerëz që është marketingu digital, siç fola se shërbimi për suportin e konsumatorëve apo shërbimet e tjera për mirëmbajtje të faqeve të cilat kanë nevojë. Domethënë kreativiteti, aftësitë e përdorimit të internetit në mënyrën e dur, mirë po mbi të gjitha do të thotë aftësitë komunikuese të cilat ta mundsojnë që me shfrytëzu këtë mundësi edhe pastaj të me mujt me gjithë punës e me u vetë punësu sistemi, jo vetëm me kërku një punë prej shtetit të dhe qka. Sigurisht, këto nuk mund të asem prej na i hullumtimi të sakë, mirë po e vrejmë se të rindë kryesisht tentojnë të marrin një diplomë, se që tash me gjithë një punë të përhesh me dikon, për arsye se këtu e gjenë sigurin, apo atë diplomë për me shfrytëzu, për me ikë prej vendit. Që na fatë gjohë, sigurisht kjo besoj nuk është mirë për ekonominë. Për arsye se edhe të këtu qendrat e aftësimit profesional, është që njerëzit një me kryin shkollim formal, e kryin është ta fakultetin njëri dek, master, dhe është ta ose ekonomikë ose qëfar dhe qovë, mirë, po prapë këthejnë të këto qendrat e aftësimit profesional për ta marë një aftësim qovë për nëzimje qëndrore apo kuzhinjerë ose qka da, vetëm për me mujtë me pasë një diplomë e cila i qetë prej Kosovës. Dhe më thonë, fatkesia është që nështë anë nuk i kemi kushtu ma herët rëndësi i kësaj pjese, të aftësimit të këto pjesë specifike të ekonomisë dhe tëtë. Mirë po, tash nështë apështuat numrit e këto qendrat aftësimit profesional, për arsye se të rinë përdojnë me ikë prej këtuit, jo që përdojnë me kontribu me ato profesione brenda ekonomisë shtetit. Pra ndaj, po besoj që kjo ka qenë një mungese një vizionit të qeverive në vazhdim se që është putën me shfrytëzu fuqin punëtore për me e përfri në treg. Gjithashtu, më lejoni me thonë që tash këtë muj është edhe muj i sigurisë kibernetike konsiderohet në botë, ne duhet me pasë gjithë sëse edhe një platformë më të saktë edhe prej subjekteve politike nëse është e nevojshme edhe prej qeverisë për me pasë se qysh në antarëmën kena me mujtë mjë kryu vend e punë të rive në internet, do në thonë, për mes internetit, për mes digitalizimit, mirë po të njëtën kohë me i rujtë ata në gjatë kësoj pune, për arsye se rreziku që ata kanë në përfshirje në punë online, do më thonë është i madhe dhe dihet do më thonë e punë. Ta është duhet me pas parasysh që na me pas një farë platformë me caktë dhe strategi caktë që me imbrojt edhe konsumatorë, mirë po edhe ata që vetë punësojnë në tregun e huaj, për mes rjetit internetit. Internetit, po. Suad, e keni planifikuar ju se si do të keni të ardhmen? Ku me ndoni të gjeni vetën pas këti kualifikimi që keni tani për tani? Po ndërlidhëm tek orientimin e karierë që u përmend edhe më heret. Unë e kam përzgjedhur orientimin tim që nga viti 2008 dhe kam përfunduar studimet, bachelor dhe master. Arsyeja e vazhdimit studimit post-diplomike ka qenë që unë të ndjek jetën akademike në fushën për të cilën jam përcaktuar.
Por çfarë ndodhe, sistemi në Kosovë më ndaloi rrugën time. Orientimi im ka qenë i qartë. Unë nuk pata mundësi dhe hapësirë që të vazhdoj ndjekje në ëndrrës time, që të vazhdoj jetën akademike. Pse? Për shkaqe ekonomike. U detyrova që të punësohem dhe të krijoj të ardhurë për veten dhe familjen time. Domethënë orientimi ka qenë i qartë. Mendoj që një pjesë e madhe e shoqërisë e të rinjve, arsyeja mos orientimit të tyre është mos punësimi tyre, mos stimulimi tyre, mos përkraja tyre nga institucionet shtetërore. Unë mendoj që kjo është arsye. Nëse të rinjët e dinë se pas përfundimit të një fushë të caktuar e ka një vend të siguruar diku, qoftë sektor privat apo publik, normalisht që e përcakton orientimin. Po tash është kriju konfuzion në shoqërinë tonë. Ku të shkoj, çfarë studioj, unë për rrethën time, e kam mbaruar një diçka, nuk më ka shpërblyer. Çfarë duhet bëj më tepër? Lind pyetja. Se nuk mund bësh, nuk mund vazhdosh, sepse nuk të mundsohen për shkak të kushteve ekonomike. Po flitet që tregu duhet të sigurohet mbas kërkesave të sektorit privat. Po, a mendoni, e po besoj që është menduar se çfarë trajtimi kanë njerëz e kualifikuar në sektorin privat? Unë personalisht në disa institucionet të caktuara nuk kam marrë trajtim të dinjitetshëm. Ky është problem për mua, sepse unë jam me titull master, nuk po kërkoj unë që të jem kush e di se çfarë. Ta kem një trajtim njerëzor. Sa po zbatohen të drejtat e punëtorit në sektor privat, është çështje në vetë që duhet. Sigurisht, kjo është një pjesë tjetër. Absolutisht. Mirë, po që këto janë sektori privat është gjeneratori më i madh i vendeve të punës në vendin tonë, në llogarisim të gjithë që jemi punëtorë të sektorit publik. Absolutisht, jemi po asoj, por që njerëz të kualifikuar duhet ta kenë trajtimin e duhur në sektorin privat. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme sepse e kanë bën nga përvoja në sektorin privat. U diskutu edhe çështja tjetër të përvoja e punës. Po absolutisht, po duhet kriju edhe një mekanizëm që i mundëson njerëzve të kualifikuar që të kryen në përvojë të duhur. Unë në vitin e dytë të studimeve kam kërkuar nga institucionet publike të Republikës të Kosovës që të na angazhoj në praktika të punës. Dhe pas përfundimi studimeve unë të jemi gatshëm për punë. Për punë. Por nuk ka ndodhë. Edhe këtu është një mungesë e organizimit në institucione publike që duhet zhvilluar edhe këtë mekanizëm. Në tarmë, ose tash, aktualisht. Po që nuk ka ndodhë. Këto janë probleme cilat. Po, Zoti Kaludra ka planifikuar programe ndoshta më të veçanta në vitin 2021 agjencioni i punësimit për të ndihmuar të rinjët në punësim, duke pasur parasysh ndoshta në fund vitit mund të ndalim me përqindje apo me shifra konkrete rreth gjendjes se si ka qenë viti 2020, duke pas parasysh pandeminë, kam gjithmonë fjalën që mund të jetë rritur numri i papunëve në vendin tonë dhe kërkesat mund të jenë të larta në vitin 2021. Na tham që prej shtatorit, dhe më thonë, kemi intensifiku, dhe më thonë, shërbime tona, karshi, dhe më thonë, papunë. Për shkak të rritjes kasht modhe, ose enorme për qënjat të papunësisë e regjistruar, ne dy thirit e fundit i kemi nga 2.000 persone, që bënë 4.000 persona, të cëtë jënë në proces, dhe më thonë, të një vendit punës. Që të thotë, ofër 3.000 personave që kemi përfundu, kemi edhe thirin tjetë për 2.000 personave. Dhe, e kemi thirin tjetër në bashkëpunim me NDP-në, në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sporte dhe Ministrinë e Punës, për 390 persona tjerë që do të angazhohen do të thotë në vendet punës të cilat i kërkon biznesi. Kështu që ne jemi duke shku dhe të asoj të krijojmë një fond të punësimit, sepse agjencia punësimit ose gjithsesi Ministria Punës është boshti në atë aspektin e punësimit. Dhe në qovë se pra asy se fusha punësimit është një fush, të më thonë, të të mirë dhe institucionet tjera, është në tërë institucionale. Dhe ne po mundojme të krejme edhe një fond të punësimi, ku institucionet të ndryshme kanë me kontribu në atë fond, dhe përmes të fondit të gjenerojnë projekte dhe programe ndryshme, dhe pasaj të shumë, të më thonë, se se të orientojmë ata për target grupe të ndryshme. Por, si të qoveq kemi fillu, do të të kemi thirin tjetër për 390 persona që do tjetë bashkëpunim me NDP-në, Ministrinë e Kulturës edhe neve. Kështu që, do të thotë, ne jemi duke punu, po këtojnë kapacitet tona dhe kërki parasysh një numër ka që malë i papunëve të registrum, është shtirë, do të më thomi, të rajtu të gjithë. Dhe,
në një farë formës të shumë posë, po gjithë ma shumë, po kemi vetëm 6 milion si agencija punësimit. Në që se përpjestori 6 milion që në të 200.000 të pa punë, është 0% e diçkafit që në një farë formë nuk është ndonjë bugjet i cilë neve na jepë mundësin që të përfshijë ma shumë, dhe më thoa persona. Me këtë bugjet, dhe më thoa solid për qujna, ose këgjet vogël, ma mirë me thonë, ne po mundohin të i trajtojmë, dhe më thoa, këtë këta 200.000 persona. Po të shumë pas bugjet ma shumë, sigurisht që të këshumë, dhe më thonë, shumë ma shumë njerës këshin përfitu unë. Këtu në kapacitet tona, ju në kapacitet bugjetore, që ne e farforme, neve nuk në alojnë ma shumë vepru. Sepse ata tri ose persona tjerë që regjistrohen zyret e punësimit, regjistrohen për një shërbim. Po, e kemi edhe formën tjetër që vetë biznesi, këj punësimi i regullë që quna na, që vjen, dhe më thonë, biznesi vetë kërkon, dhe më thonë, fuqi punëtore, si pas aj, që i përcakton kriteret e tina, qoftë kualifikuse, qoftë jo kualifikuse, për morën, sepse vërët për qka kërkon, dhe më thonë, kemi pak një rënje këtë vetë, kjo ka ndodhë për shkak pandemisë. Vitev tjera kemi pas dikun 4.000, dhe më thonë, personat të cilët kanë ndërmjësu pa mbështitjen nga qeveria. Këtë ka qenë dhe më thonë rëndësishme, sepse vetë biznesi e ka po agjensin e punësimit si një akter të rëndësishëm në këtë fush, edhe vinë dhe të thot i deklarojnë vendlirjet punës dhe kërkojnë dhe të thot me gjithë punëtor si pas kërkjesës e ti. Po, në këtë vetë i kene dikun ofër 2.000 personat i posë parasysh se ekonomijën kanë qenë mbyllë në gjithësër për jude. Por, na kemi kriju edhe një standart tjetër, gjithë personit cili përfiton, dhe më thonë, përës mes mos avaktive të punësimit, përfiton 170 euro në muaj. Nuk kemi mujtë me kalu pagën minimale që është e përcaktuar për mes shildit ekonomike social, dhe për 4 muaj i mbështetë minasi i qeveri dhe 2 muaj i mbështetë biznesi. Nuk është mbështetje vetëm nga una qeverisë, ose nga una e agjencisë në këtë rast, por është i programi cili 4 muaj mbështetje për neve, 2 muaj mbështetje dhe të më thonë nga biznesi. Në mënyrë që po mundohemi të kryojmë një lloj punësimi të qëndrushëm. Por sa është punësimi pas kësaj mbështetje? Kemi dhe më thonë varsish për mosa, ose ne aplikojmë mosat e ndryshme, dikon cilët të në 30-35%, që shumë, dhe më thonë, këta të ri vazhdojnë, dhe më thonë, me mbet në punë edhe pas mbështetje që ne i kemi ofru. Por, duhet kemi konsiderat të gjithë, sepse kjo është kjo vetë të thotë me pandemi cilë nga këgu ditë të gjithëve, së të mos sektorin privatit, së të mos bizneset, është pak shtirë të thotë edhe me morë një trajtim ma special, së të mos përtrit. Po, ne përmundohemi, përmundohemi në gjithë aspekt, sigur se mos të jemi në pandemi, jemi duke përnu, sigur mos të jemi në pandemi, gjitha shërbimet tona jënë duke funksionu, sigur para pandemis, por kjo është ka që sa kemi na mundësi të ofrojmë. Nuk përmundi ma shumë, për asyru sepse është numër i madhë. Duhet ketë një bom ekonomik për me ndryshu trajekturën e këti probleme. Po, Zoti Zogaj, se shifni 2021-ën për Republikën e Kosovës në aspektin ekonomik, duke pas parasysh këtë që në shkaktoj pandemija? 2020-shi ka qenë veti vështirë në përgjithsi. Veti vështirë ekonomik, dhe më thonë, rënja ekonomike pritet jetë gati 10% që është dramatike. 2021 gjithashtu do tjetë viti vështirë, sepse nuk mundet rime këmbja të bëhet në mënyrë aqë të shpejtë. Pra, unë pëndëgjoj shpesh që do të kthehemi shpejt në 2021, për kjo nuk është e mundën, sepse ekonomia nuk funksionon si kurse me sust on and off. Pra, edhe 2021 do të ketë problemet e veta, sidomos kur kemi parasysh një pasigurit madhe të paranesh. Pra, nuk e dim sakt se kur do të përfundoj. Nuk e dim sakt a do të kemi mbyllje të reja apo jo. Nuk e dim sakt kur do të kemi një vaksine që janë aliron nga kjo pandemi. Dhe qka është ma e rëndësishme shumë investimet e cilat do të ndodhin, diaspora, shpenzimet e tyre, do të kenë gjitha efektet në vitin e arshëm, që unë pres edhe vitin 2021 a kemi të vështirë, ndoshta jo me rënje ekonomike si kurse viti 2020, që është po thuaj se dyshifror, por edhe viti 2021 do tjetë i vështirë dhe konsideroj që në qofë se mërim një me pasë 0% rritje, ose ajo që thuhet vetëm dvim tek balansi ekonomik, atëra do tjetë një sukses.
Unë ju falendroj shumë që ishit mysafirë sonte, ka që keshim minutajën e caktuar për të diskutuar rëtë kësaj teme, mjaftë ndjeshme për vendin, për trit dhe për vetë shtetin tonë. Falemderit shumë, punë të mbare, suksese. Falemderit edhe ju të ndëruar shikues që u shoqëruat me ne deri në këtë kohë. Natyrisht, ne biseduam për përqindje në lartë të trinjive të papunë në vendin tonë. Natyrisht, kishim të rinjë të papunë në solëm nga afer intervista të realizuar në krye qytet dhe në Prizren rëtë gjandjes aktuale trive të cilet po kërkojnë pa ndalur një vend punë. Natyrisht, biseduam me njohës të ekonomisë dhe me agencionin e punësimit rëtë mënyre se si duhet i kaluar këtë dhe natyrisht, si pas tyre, aqë në këtë situatë, në këto rrethona, është bërë atë sa ka pasur mundësi, por duhet lënë kohës dhe natyrisht shojmë viti 2021 se që farë do të nasjel në realitet. Faleminderit shumë që u shoqëruat me ne deri në këtë kohë, takimin e radhës e lëmë të hënë në ashme në orën 21:30, miru pafshim. Pa